po duhet ta di në fakt ai producenti që për këngën time që u nisa të bëj vargjet e para ai ka shkruar këtë djali këtu. Kështu që Veti Veti është një element shumë i rëndësishëm dhe për diçka eksperimentale që un provova në art të bëja një këngë. Si e ke dëgjuar? E ke dëgjuar? Kam dëgjuar vetëm pak një episod ku ishte don fenomen duket. Ke, po bravo. Atë Rezi të lutem, a mund t'ja vë pak refrenin Vertit si dëgjohet në sfond? Kemi punuar diçka me Mumën? Me Mumën zemër. Në studio. Yeah. Flak, flak, diçka. Ah, okay. Ja së bëjmë gati. Okay. Marrin qëndrim. Opa, opa. Su shef. Gjeje zemër. Gjeje zemër. Ja, sa po të dali ky projekt, do filloj njerëzit, do bëjmë lojë rimash. Do i kapi vapa. Do i kapi vapa.